Tung, shpeshtë e njështë pysin se qka është projekte, ne mund të dëgjojnë që të gjithë po bëjmë projekte. Mirë po, duhet të kupton që projekte është një organizatë e që ka për që dhe të të dërzoj një apo më shumë produkte të ku bazu në rastin specifik të biznesit dhe ka burimet e caktuara. Tash, shfar kuptojnë me rrasën spesifik të biznesit? Rrasën specifik i biznesit është ashtu shmëria, sepse kemi filluar që të punojnë në projekt, se duhet që të vazhdohet, dhe në momenti kur është shkëmëria hum, atëherë edhe projekti duhet që të ndërprejhetit në uh, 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 kohë të parakoshme. Ndërso, sëjë përket këtë burimeve, cilat janë burimet që i kemi në, uh, në projekt. Kemi burimet materiale, për materialet të zirat neve në nevojitën që ta uh, kryen purë në projekt, si që mund të jenë për të uh, tjegullat, uh, plokat, kablo optike, apo varësën se, se që falimit të punuarë. Pasaj kemi burimet e, e punës, apo në gjuhën anglezës si të njënë si work resources, ku bëhet fjallë për burimet si të cilat të angazhimin e tyre e varisin në orë pune. Pra, mund të jenë njerëzit që uh, punojnë në orartë të punës, mirë për po mund të jenë edhe makineri apo pajisit tjera ku angazhimin e tyre në orë varisin në orë pune. Vërshë kësaj, kemi edhe burimin tjetër që është burimi i shpenzimit, apo cost resources, ku përshë, uh, në kategorinë e këtyre burimeve hidh të gjitha shpenzimet që ndodhen për një aktivitet për të cilat nuk mund të dim se sa do të jetë vlera. Për shembull, mund të jetë çmimi i transportit nëse marrim kost nëse marrim transport për shemb taksi apo ndonjë kamion, mund të jetë faktura energjisë elektrike apo ndonjë shpenzim tjetër i të cilin e dim se do të ndodh, mirë, por nuk e dim saktë se sa është vlera edhe një të tjetër të serin të, të kësha diskutuar. Si në rrindë projekti? Pra, së pare në një kompani nëse dikush e një ide, duhet që të shkoj të këtë menagjmenti korporatës dhe këtë ide të shprej. Kjo ndryshet që vëtë dhe mandati projektit. Të në janë dy zgjedhje. Disa kompani shkojnë dhe refuzojnë ide që në start, ndërsa rekomandimet nga praktikat më të mira janë se ideja duhet që të shkurtohet, duhet që të zaktohet uthejtësi ekzekutiv, duhet që të zaktohet në nëgjeri projektit dhe që të fillohet puna në inicimin e projektit. Ku është përparsia kësaj? Nëse është ideja që luar, atërë kompanjet dhe të ketë përparësi konkuruse, dhe të të produktin pra më në të projektit. Dërsa, nëse uh, ideja ka rëzicet të mëdha, uh, kompanjet nuk ka shkërësi, apo nuk ja vjen që të punohet, atërë uh, uh, në të ardhë në kompanjet të ketë informatën se ne kemi tentuar, e kemi parë dhe kemi anën problem se nuk ka dhe nështë të punohat. Përsa shtruat pytja se që është projekti sukses shumë, dhe thonë, për ta uh, matë suksesin e projekti kemi tre parametra, kemi parametrin e kohës, kualitetit edhe qmimi. Për shumë, nëse dëshirojnë që të ndërtojmë një hotel, apo një uh, reaktor për prodhim të energjisë elektrike, nëse <coughs> kemi para parë që të përfundojmë projektin brenda tri viteve për një kosto për 5 milion uh, eurove, Atëherë, nëse ne e përfundojmë për 4 vite, a mund të konsiderohet se është projekt i dështuar? Besoj që po. Pse? Sepse kemi të ikaluar kozgjatin për 2 vite. Duhet që të logarisim edhe fitimin, edhe fitimin e humbor. Në, në të vetë më në gjënë, si në të cilë në nuk mund të bëjmë kompromis kërë punojnë në projekte, nuk duhet që të bëjmë kompromis në kvalitet. Shpesher, unë përës njërëzit se sa është kvaliteti juaj sa përsa po është përshindja kvaliteti që ju me ndonë nëse është mirë. Shumisa njërë dhe të tojnë është 70-80%. Mirë, po kjo e bjenë që prej dhatë tiljeve telefonike, dy të të dhëtë na të shtojnë. Dhatë aeroplanove që ngritën nga pista, 2 do të rëzohën. Pra, ju gjithmonë mund duhet të fokusohën në Total Quality Management. Pra, në të vetë më që gjithë që punës në projekte, nuk duhet të bëjmë kompromis është kvalitet.